Tashi mbarësi e madhe filloi se filloi dhe shiu, kështu që Sonja, Florila. Un shumë shkurtimisht dua t'i falenderoj të gjithë deputetët e kuvendit të Shqipërisë, edhe ata që votuan pro, edhe ata që kundër, edhe ata që abstenuan. Në fund fundit jemi një republik e mirëfill parlamentare dhe përfaqësuesi direkt i sovranit është kuvendi. Kuvendi u shpreh përmes këtij votimi kaqdomethënës dhe brenda 5 ditëve raporti shkon dhe vendimi shkon gjykatës kushtetuese, tashmë i takon gjykatës kushtetuese që të shprehet për këtë vendim brenda një afati që është brenda 3 muajsh. Natyrshëm është dhe muaj gusht në mes dhe sigurisht do shta gjykata kushtetuese do të kërkojë një muaj më shumë, por është në të mirë të cilësisë procesit që gjykata kushtetuese të marrë kohën e durë, por brenda këtij afati që është brenda traditës dhe rregullores kur bëhet fjalë për një çështje kaq të rëndësishme, sikurse është shkarkimi i presidentit. Tani që bëk tuajën zyra e presidentit për vendimin e parlamentit i shkarkuarit, tashmë duhet të presi vendimin e gjykatës. Zoti Balla, sa vota duhen në gjykatën kushtetuese për ta shkarkuar presidentin e Republikës? Çto trupa aktuale? Çto vendim i gjykatës kushtetuese është i vlefshëm kur 5 prej tyre janë shprehur pro vendimit, pra vendimi i shkarkimit kërkon 5 vota në gjykatën kushtetuese. Keni filluar të mendoni emra për kandidatë rinj? Unë nuk kam raporti që patë që gjykata kushtetuese do të jetë në vijësi të asaj që ju e keni konstruuar dëmtari antikushtetuese presidentit. Thirrja ime dhe besoj të gjithë politikanët duhet bashkohen në heshtje ndaj çdo lloj adresimi ndaj gjykatës kushtetuese. Ne kemi një gjykatë kushtetuese e cila është një institucion i pavarur dhe gjykata duhet të flasi dhe ne të tjerë duhet të heshtim. Puna jon në marrëdhënie me Ilir Meta mbaroi sot. Shumë faleminderit. Po mendoni emër zoti Kuballa në parlamentin shtator. Parlamenti shtator e thërret presidenti i Republikës, nëse nuk e kryen këtë brenda 10 ditëve do të lidhet. Faleminderit. Faleminderit.